Mirëmbrëma të gjithëve. Të nderuara zonja dhe zotni, Pjollca ke qenë mrekullueshme, shumë vështirë është me fol dikush pas teje, ke folur si me qenë një libër e shkruar, por ne duhet të vazhdojmë me punën tonë, me përpjekjet tona. Me mbrojtë komunën duhet me punë edhe me aktivitete. Pa përfaqësi parlamentin e malit zi është vështirë. Për arsye se s'kena qenë mirë të prezentuar deri tash, ashtu siç neve na duhet, për atë arsye edhe kena gjendjen këtu. Janë bashku tre subjektet kryesor shqiptar: Forca, Unioni dhe Alternativa Shqiptare. Ky është vetëm një fillim. Ja masi i bindun se pas tyne zgjedhjeve do të na bashkohen edhe tjertë. Edhe kur ma nuk kene me pas probleme dhe me na përfajsu tjertë në përparti tjera që nuk janë shqiptare. Të ndërëvër të pranishëm. Na kena shumë probleme. Unë jam postin e kryetarit të komunës edhe probleme të shofë presjo afrëmi. I kam të prekshme. Por shofë edhe diçka tjetër. Shofë mundësit ma të mdhaja për zhvillim në tanë malin e zi. Na duket që populli tonë të i thonë boll migrimi. Boll migrimi se na duhet të jem këtu, ne nuk duhet vetën që të thrasim investitor të huj, por duhet që të thrasim vlazën dhe motrat që janë të diaspor të kthehen dhe të investojnë bashkë me ne, dhe ashtu të bana ma tepër e të mbrojmë gjuhën tonë, identitetin tonë. Ne nuk do të shkojmë për i tu, ne do të rrim këtu. Unë nuk kam mendim sonte me folë shumë. Kena pas prezentime, ju kena kontaktu, unë kam vetëm një mesazh. Duhet të gjithë të dalin në votime. Letë të votohet Shqipë. Ne ftojmë të votohet lista jonë, shqiptarët e vendosur, por i ftoj të gjithë. Duhet që të votojmë Shqipë, nuk udhëzojmë që të humbim mandatet. Me mandatet do të jenë të përfaqësuar në parlamentin e malit zi. Vetëm atje mundemi që të kërkojmë drejtat tona edhe zhvillimin ton. Fitore me 16 tetor. Votoni numër 1.